Teodora, știe, Mir? Sigur nici eu nu mai dea bună pe periul. Mir. Acum îndrușă. Pandemia ne-a creat deja probleme. Tot anii am îndrăgit sulă instituțiune. Ta një kemi filluar me institucionet, që jeni pikë në kone të urë për të bërë një thirrje për gjithë institucionet që mos na tregonin diferencë. Duhet ta mësojnë që durimi i gjakut nuk përbën rrezikshmërinë. Përkundrazi. I bën shumë mirë trupit, kështu që ne të duhet dim shumë mirë se kjo do ta. Sa herë ma ke pirë gjakun? Çfarë vite kanë pyet? Oh, në bashki nuk e di se sa herë. Çdo vite kemi bërë. Po. Tani është rradha e institucioneve. Ne vetëm i kanë gjithë student. Që që tani kam nevoj shumë për institucionet. Po të mirë gjithë, përveç atyre që kanë problem, më të tjetër, po gjithë tjera të për mirë. Qa vite kemë filluar në bashki? Sa filluar jo? Dyer në vite kemë në bashki. Në fakt të vitë kam për një që qanta që të kryë që ka bërë që të shdo ditë të mos ketë, me ka të ketë duri me gjaku. Gjdo ditë, 360 dhe kemi realizuar atë objektivin tonë. Këtë do të marrë është ti për si për të organizosh. Në gjë është në kryet të punës për mijet dhe për një, për të mijet është kërësoria, se janë mijet të lesemik që ka nevoj. Dhe puna është vetëm për ti sqaru njerëzit që kjo bën mirë për shëndetin e atyre që japi gjakun, se nuk e din. Që ti ri Për mirë, plus të analizat që jep shteti, nuk janë të shkëlqyera, nuk bëhen asë një vënd tjetër, analizat që bën shteti, e janë të shkëlqyera, janë shumë më të mirë, shumë të detajuarat, që gjaku të shkojnë, në trupin e këtë du tjetë super i detajuar, që kjo është një ajmë mrekulli që gjdo kush e përfiton falas për te. Të majtë të kemi ne? Cila kemi ne? E majta jep gjaku. Ne që vjetë orë në që të kush.